I dërguari Allahut, Muhamedi, paqja Allahu qoftë mbi të, ka thënë: një namaz në xhamin time, pra në xhamin e Muhamedit, paqja Allahu qoftë mbi të, në Medine, është më i mirë se 1000 namaze në çdo xhami tjetër. Përveç xhamisë së shenjt Mekës dhe një namaz në xhamin e shenjt në Mekë, është më i mirë se 100.000 namaze në çdo xhami tjetër, transmeton Ibn Majah dhe Ahmedi.